Përpara një edicion shumë ma kompetitiv. Domethënë se cila ekip çdo vjet bëhet pak ma organizune, mësojmë pi gabimeve dhe se cila është duke mundu me i përmirësu ato gabimet që i kena pas sezonin e kaluar. Edhe jemi duke mundu me mbledh një grup sa më të mirë të lojtarëve që mu qenë konkurrues. Superliga e basketbollit kam rrinë një nivel që mendoj se është tepër i mirë i organizuar, klubet janë shumë profesionale dhe çdo ditë më mirë po bëhen kushtet për rreth, edhe çdo ditë më vështirë është me qenë konkurrues, kështu që edhe pse na bëjmë përvojë, secili ekip po përmirësohet edhe po bëhet e vështirë me konkurru. Shpresoj që jemi vetëm fillim kësaj rruge dhe besoj që kemi me pa basketboll cilësor çdo ditë në Kosovë. E thash meritat i ka kryesia, po pa dyshim nuk muj pa e përmen meritat ma për këtë sukses ka dhe trajneri Jeronimo Sharin, i cili ka kriju një skuadër themi kompakte, para se gjithash atmosferat të cilin e ka kriju për brenda një grup të fortë të komponuar mirë, si thojnë me atë mentalitetin kur luftojnë njoni për gjithë për njonit. Mirë po, tash duhet me hi edhe në këtë pjesën e lojtarëve dhe transferime. Dy lojtarë që kanë qenë lokomotiva në lojën e ti janë largu. Kom fjallin për Arjan Azemin dhe Dom Poloshkën që tashmo ka nënshkru për Prishtinën. Nga përforcimet po përflitet se klubi ka rrit marrëveshje me Samir Zekiqin, është e vërtet? Po, ne gati 90% vetëm jemi dakordu me Samirin, kam edhe vetëm në nënshkrimi, besoj që Samir do t'jetë pjesë e vllazimit vitin e ardhshëm, edhe pse kemi pas ndryshime, po vllazimi çdo sezon ka pas kësaj ndryshime se lojtarët të rriten te na dhe ata mase pranojnë oferta pak jo të përballueshme për buxhetin ton, edhe po vazhdojnë në ekipe tjera, po vllazimi ka rri me izolacion. Nuk është që kemi rri, domethënë me bisedu me Arbrin, kemi ul me bisedu edhe me shiku për sezonin e ardhshëm. Okej, ideal, po të pyes konkretisht, vitin e kaluam, pra edicionin e kaluam e keni fitu një trofe, cilat janë ambicjet e vllazimit për si vjet, a ju rrit synimet? Është pak vështirë me rrit synimet duke pa konkurencën që në Super League. Na duhet me rrit synimet që më rrit vetë si komunitet edhe si klub, me qenë matë mirë çdo vit, me rrit buxhetin çdo vit, edhe mu mundu me qenë konkurrues në Super League, po ambicjet për më rrit në Super League Kosovës o pak vështirë, duhet mu mundu me qenë me këmbë në tokë, që mes me hu mundin që e kena bo këto vjetë e fundit, që me qenë sa ma shumë stabil edhe vitet e ardhshme, se nga njerë ajo ambicia dhe ajo euforia e momentit të shtynë me bo kontrata me lojtarë, me trajnerë që jenë pak jashtë buxhetit, që lem pasoja për shumë vjetë, kështu që na dojmë me vazhdu me këtë rrugën që na ka pru dhe këto dhe gjithmonë me qenë pragmatike në sezonin e ardhshëm. Që kjo më pëlqen të Gjakovar, që din me shpenzu edhe bojnë... Una? Me laps. Me laps, po me laps. Debutusja në elitën e basket